Ndërtesa aktuale që shërben si kish në dhërmi do të prishet për t'i hapur rrugë ndërtimit të saj, ashtu si kurse ka qenë përpara se të prishen nga diktatura. Kryeministri Edi Rama publikoi në rrjetin e vet social Facebook dy fotografi, njëra që tregon kishën përpara se të prishen nga regjimi komunist dhe tjetra është ndërtesa aktuale. Ndërtesa aktuale që shërben si kish në dhërmi do të prishet për t'i hapur rrugën ndërtimit të saj ashtu siç ka qenë përpara prishjes prej diktaturës. Kryeministri Edi Rama publikoi në rrjetet sociale dy fotografi, njëra që tregon kishën përpara se ajo të prishej nga regjimi komunist dhe tjetra ndërtesën aktuale. Kisha e vjetër e dhërmiut që do të rilind në emër të trashëgimisë kombëtare dhe garazhi pa leje, që e quajnë kish, ka shkruar Rama, duke futur qytetarët që të kuptojnë ndryshimin mes ndërtesës aktuale dhe asaj që synohet të ngrihet si pjesë e një trashëgimie kombëtare. Ndërhyrja e Inukut në kishën e dhërmiut ka shkaktuar debat këtë ditë. Banorët e zonës kundërshtojnë ndërhyrjen ndërkohë që ka pasur reagime të shumta edhe nga Athina. Ministria e Jashtme greke ka thënë se largimi i dhunshëm i besimtarëve nga kisha e Shën Thanasit prej punonjësve të bashkisë së Himarës, heqja e simboleve fetare dhe sendeve të shenjta prej kishës, si dhe dëmtimi i rënd i kësaj godine përbën një akt të dhunueshëm. Pavarësisht argumenteve juridike të kësaj bashkie dhe natyrisht nuk tregojnë imazh pozitiv të një vendi që aspiron të bëhet antar i familjes evropiane. Ministria e Jashtme greke tha se largimi i dhunshëm i besimtarëve nga kisha e Shën Thanasit prej punonjësve të bashkisë së Himarës, heqja e simboleve fetare dhe sendeve të shenjta prej kishës, si dhe dëmtimi i rënd i kësaj godine përbën një akt të dhunueshëm. Pavarësisht argumentave juridik të kësaj bashkie dhe natyrisht nuk tregojnë imazh pozitiv të një vendi që aspiron të bëhet antar i familjes evropiane. Kjo deklaratë prodhoi kundër deklaratën e diplomacisë shqiptare që cilësoi reagimin e palës greke si të nxituar. Shqipëria përkujdeset të sigurojë zbatimin e ligjit në të rrësinë dhe pacënueshmërinë e tij. Në raportet me bashkësitë fetare, po ashtu edhe në raport me parandalimin e çfarëdo lloj informaliteti dhe dallimit të tij nga shfrytëzimi korrekt i pronës private, në përputhje me të drejtat e detyrimet që burojnë nga kushtetuta, Konventa Evropiane e Drejtave të Njeriut dhe akte të tjera ndërkombëtare të cilat Shqipëria aderon, deklaroi Ministria e Jashtme shqiptare. Edhe kryeministri Edi Rama gjatë pyetje përgjigjeve të organizuara në rrjetet sociale ditën e hënë mbështeti qëndrimin për të ndërhyrë në punët e brendshme të Shqipërisë. E bënin shpesh në të shkuarën, e bëjnë më rrallë. Duan ende kohë, si duket që ta kuptojnë se Shqipëria spranon më tutele, ka thënë Rama.